Jeta me ime me të vërtet ka qënë me ullje dhe ngritje, por duat pasiroj pjesën më të bukur të jetës time. Pamvarësisht se deri në moshën... Janë shumë njerëzore emocionet dhe është krejt normale. Deri në moshën 15 vjeqe unë i ca mirë. Deri sa unë ndaluam, që s'dua ta them arsyen se pse unë ndaluam, dhe bërëm një pauzë shumë të madhe. Dhe unë nuk do doja në cirk të kthehesha më prestigjatore, të kthehesha konferenciere. Unë e nisa artin e bukur të cirkut si artiste. Bëra numra me bambu, me babain tim, me Vitoren, me Vitore Sallakun. Vazhdova me Pavlin, u pozicionova në ekuilibër, mbi shkallë, ekuilibër në telin e shtrënguar. Vazhdova me Pedanat, me i fjalë filloi repertori im të shtoheshte, të bëheshte sa më i larmishëm. Fatkeqësia më bëri që të shkoj prestigjatore dhe konferenciere. Por megjithatë, jam shumë e lumtur dhe se pata një pengesë të madhe, jam rrita me sukses.